Besim tarët muslimane kanë quajtur lojë të kryeministrit mosleimin e faljes së namazit të fitë Bajramit në sheshin Skënderbej. Për syri televizion, besimtarët tregojnë pas faljes së namazit të Bajramit se falja në xhami nuk ka asnjë ndryshim nga falja në shesh. Në këtë ditë gëzueshme, në këtë ditë lumtur, nuk desha ta kthej në anë politike, por për mendimin tim kjo e bie si një lojë e cila mu nuk më vjen mirë si besimtar musliman shqiptar. Dhe me thënë falet në për xhamiat ndryshme dhe mos falet në shesh, i bie sikur koronavirusit kap në shesh edhe nuk kap këtu. Ndërkohë një tjetër besimtar tregon se ndërhyrja politikës në punët e fesë ka sjell vetëm probleme. Fatkeqësisht ne po festojmë një bajram me një protokoll shumë të reduktuar. Unë nuk besoj që ka qenë nevojshme që ky protokoll të ishte kaq i mrapsh sa që u bën për bajramin. Dhe kjo nuk më vjen fare hiq mirë që nuk u fol këtu nga ana e mjekëve se si duhet zbatu dita e bajramit, por u mor akoma dhe politika. Për mu sot gjithë qytetet e Shqipërisë duhet gëzoheshin ashtu siç gëzohet për bajram dhe ju të futeshin protokoll pandemie. Mu sheshi mu duk kot që u bloku. Namazi bajramit ishte falja e parë zyrtare besimtarëve musliman në xhami 2 muaj e gjysmë pas mbylljes së vendit për shkak të koronavirusit. Por edhe për këtë pati shumë konfuzion mes besimtarëve dhe vetë komunitetit musliman, pasi të premten kryeministri Rama njoftoi se fundjava do të ishte e mbyllur. Për te kritikave ndaj masave drastike të qeverisë, besimtarët që falen namazin mëngjesin e së dielës në xhamin e pazarit uruan më të mirën për familjen, të afërmit e tyre dhe të gjithë vendin. Gëzuar gjithë. Së më përsisht ikim pas, Allahu na e pas pranu, si që ta e bënit let, dhe e pas pranu gjithë, gëzuar për shumë vjetë. Inshallah, ky bajram qoftë paqe për gjithë botën, se në këtë fest të bajramit, ne vim blidhemi gjithë muslimanët bashkë dhe adhurojmë Allahun atë që na ka krijuar.